Sa vet Gjeci e përfshihet në një video skandal, filmohet në zyrë duke kryer marrëdhënie seksuale, kryebashkiaku i Kukësit kërkon falje dhe jep dorëheqjen. Gjykata serbe lën në burg tre policët e rrëmbyer, ndërsa në veri dëgjohen shpërthime të fuqishme, dhunohen 4 gazetarë në Leposavić. Kryeministri Albin Kurti thot se rrëmbimi tre policëve ishte një akt i mirë organizuar, ndërsa i përfitje NATO-s u dënoi Serbinë për agresionin. Tirana zyrtare përsërit apelin për lirimin e tre policëve kosovar, Albin Kurti ka mundësinë historike të martënjohjen e Kosovës. Nga e hëna javës arshme, nis shpërndarja e shtesës së pagave për muajin prill dhe maj, përfitojnë afro 58.000 punonjës të administratës publike. Më mbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qëndror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Kryebashkiaku i Kukësit Safet Gjici është bërë protagonisti një video skandali seksual, ai është filmuar brenda ambienteve të zyrës duke kryer marrëdhënie intime me një vajzë. Pas publikimit të pamjeve, prokuroria e posaçme nisi me një hetimet për të verifikuar nëse kemi të bëjmë me një rast të shpërdorimit të detyrës. Prokuroria e posaçme ka çelur një hetim kryesisht për kryebashkiakun e Kukësit Safet Gjici pas publikimit të një video skandali. Pamjet e përhapura me shpejtësi në rrjetet sociale tregojnë drejtuesin e lart vendor brenda ambienteve të një zyre në një marrëdhënie seksuale. Besohet se këto veprime të turpshme që cënojnë figurën e një zyrtari të lart shtetëror janë kryer brenda zyrës së kryebashkiakut, një fakt ky që pritet të verifikohet plotësisht nga SPAK. Pamjet duket se janë xhiruar në datën 6 qershor të këtij viti nga një kamerë fshehte fiksuar në hyrje të zyrës, ndërsa ende nuk dihet se kush e ka vendosur atë dhe se si është realizuar videoja. Prokuroria e posaçme ndërkohë po kryen hetime për të zbardhur plotësisht video skandalin. SPAK pritet të marrë në pyetje kryebashkiakun e Kukësit Safet Gjici, si dhe gruan që shfaqet në pamje për të mësuar nëse bëhet fjalë për një marrëdhënie personale, shpërdorim detyre apo shërbime seksuale në këmbim të favoreve të tjera. Shqipëria ka njohur të paktën dy raste kur zyrtarë të lartë janë shkarkuar për veprime që cënojnë figurën e zyrtarit të shtetit. Sali Berisha në rolin e kryeministrit shkarkoi nga detyra ministrin e kulturës Ylli Pango në vitin 2009. Në vitin 2016 kryeministri Edi Rama shkarkoi nga detyra kryebashkiakun e Dibrës Shukri Xhelili. Xhelili u ankua edhe në gjykatën kushtetuese për vendimin e shkarkimit të menjëhershëm, por gjyqtarët vendosën që ta linin në fuqi këtë verdikt pasi pamjet e publikuara provonin se figura e zyrtarit shtetëror është cënuar. Pak orë pas publikimit të video skandalit, Safet Gjici ka dhënë dorëheqje në një reagim publik, ai kërkon falje për ngjarjen duke thënë se ka rënë prej një kurthi të përgatitur nga rivalët politik. Nga ana tjetër, qeveria ka njoftuar se ka shkarkuar nga detyra kryebashkiakun e Kukësit. Qeveria shkarkon kryebashkiakun e zgjedhur të Kukësit, Safet Gjicin, pas publikimit të video skandalit seksual. Lajmi u komunikua nga Ministre e Financave Delina Ibrahimaj pas mbledhjes së qeverisë. Këshilli i Ministrave mori një vendim për shkarkimin e menjëhershëm të kryetarit të bashkisë së Kukësit. Safet Gjici në reagimin e bërë publik në rrjetet sociale, ku njoftoi edhe dorëheqjen e tij, pranon se me vajzën në foto ai ka një marrëdhënie, por kjo nuk e justifikon ngjarjen. Prej disa kohë shumë kam një marrëdhënie intime me vajzën në fjalë, por sigurisht nuk kam asnjë justifikim për atë që ka ndodhur, pavarësisht se i rënë në kurth. Nuk mund të jem më unë njeriu që punon në atë zyrë shteti, pasi e kam tradhtuar besimin atyre mira njerëzve që besuan e punuan me mua për ta bërë Kukësin një qytet gjithnjë e më të mirë. Ishte nderi i jetës time që u njollos nga një mendje lehtësie pafalshme, ndaj sot ndjej detyrimin minimal të jap dorëheqjen. Duke kërkuar falje për të gjithë këtë situatë të krijuar, ai shkruan se videoja ka qenë një skenar i parapërgatitur nga kundërshtarët politik. Pas një fushate dhe përballje jo të lehtë me kundërshtarët e mi, pas të cilës rezultova fitues, fatkeqësisht unë ra shprehje një kurthi të përgatitur me detaje nga e njëjta dorë njerëzish me të cilët u përballa në zgjedhje. I arritën të bëjnë në një formë tjetër të pist atë që se bën dot me votën e kuksianëve. Prej 4 vitesh Safet Gjici drejton të Bashkinë e Kukësit e në garën e 14 majit, Partia Socialiste i besoi një mandat të dytë, të cilin e fitoi përballë kandidatit të opozitës.
Tashmë pas shkarkimit, presidenti i Republikës do të duhet të përcaktojë një datë për zgjedhje të pjesshme në Bashkinë e Kuksit. Gjykata serbe ka vendosur të mbajë në burg tre policët e Kosovës që u rrëmbyen në kufin dhe tyre janë ngritur disa akuzat të cilat parashikojnë një dënim maksimal deri në 12 vjet. Ndërkohë në komunat e Veriut tensionet mbeten të larta ku gjatë natës janë regjistruar disa shpërthime. Me gjithë thirrjet e ndërkombëtarëve, prokuroria e lartë publike në Kralev të Serbisë kalon në burg tre punonjësit e policisë kufitare të Kosovës, të cilët u rrëmbyen dy ditë më parë në afërsi të kufirit. Sipas autoriteteve serbe, ata kanë kryer veprën penale, prodhim, posedim, mbajtje dhe trafikimi palishëm i armëve dhe lëndëve plasëse, të cilat parashikojnë dënim deri në 12 vjet burg. Masa për paraburgim u komunikua këtë të premte, ndërsa nuk është e qartë kohë zgjatja. Ndërkohë, në katër komunat në veri të Kosovës situata mbetet e tensionuar, ku katër gazetarë janë lënduar në komunën e Leposavicit nga sulmet e protestuesve serb. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës ka akuzuar KFOR-in për mos reagim në momentin kur gazetarët u sulmuan. Gjatë natës u raportua për tre shpërthime në afërsi të stacioneve policore, ku u dëmtua edhe një automjet i policisë. Policia konfirmoi për mediat se shpërthimet kanë ndodhur në Mitrovicë të Veriut dhe në Zveçan. Nga ana tjetër, për të dytën ditë radhazi, 10 mjete të transportit të madhrave vijojnë të mbeten përtej kufirit në pikat që lidhin Kosovën me Serbinë, Merdar dhe Jarinj. Asnjë kamion me madhra me origjinë nga Serbia nuk ka hyrë në territorin e Kosovës që kur qeveria mori vendimin për të rritur masat e sigurisë. Kryeministri Kurti bëri të qartë se masat nuk janë tregtare apo ekonomike, por vetëm për shkak të sigurisë. Edhe në Mitrovicë pati dubime të qytetarëve, të cilët marshuan paqësisht në mbështetje të organizatorit serb të protestave të dhunshme të 29 majit. Kryeministri Albin Kurti ka quajtur një akt të mirë organizuar rrëmbimin e tre policëve, ai kërkoi nga ndërkombëtarët dhe NATO që të dënojnë Serbinë për këtë agresion të rënd. Nga forumi Press, pas Kurti deklaroi se mbështet modelin kroat për asociacionin. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti përshëndeti reagimin e Departamentit Amerikan të Shtetit për lirimin e tre policëve që u rrëmbyen nga Serbia dy ditë më parë, ndërsa i bëri thirrje NATO-s të gjykojë veprimin e dhunshëm të Serbisë që cënon sigurinë. Falenderoj Departamentin Amerikan të Shtetit që kërkoi lirimin e tre policëve të Kosovës pa kushte. Duhet të kthehen policët dhe më pas na duhet bashkësia ndërkombëtare që të gjykojë qartë agresionin serb në Kosovë, sepse me rrëmbimin e tre policëve u shkel neni 4 i marrëveshjes së Kumanovës së vitit 1994 dhe mendoj se NATO duhet të gjykojë veprimin e Serbisë dhe të kërkojë të rikthehet siguria në këtë zonë. Nga forumi Prespës, Kurti tha gjithashtu se arrestimi tre punonjësve të kufirit ishte i planifikuar dhe i mirë organizuar. Kriminalet që janë burgosur në Kosovë dhe policët kosovar që janë burgosur në Serbi nuk mund t'i vëmë në kategori të njëjtë. Rëmbimi i policëve ndodhi në një kohë kur Vučić ndodhi në ambasadën ruse duke festuar. Ndodhi në një moment kur Osmani adresoi përpara Parlamentit Evropian. Një koincidencë interesante, bëhet fjalë për një krim të organizuar. U tregua që u bë për shkak të urrejtjes ndaj policisë sonë dhe me shumë kujdes i mirë organizuar. Sa i përket asociacionit, kryeministri deklaroi se do të vazhdojë të mbështesë modelin kroat. Më herët në të njëjtin forum presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj përsëriti qëndrimin se Kosova është një realitet politik i pakthyeshëm, ndërsa ju tërhoqi vëmendje liderëve të Kosovës dhe Serbisë që të rikthehen në tryezën e bisedimeve. Dakordësia e fundit e arritur në Ohër mes Kosovës dhe Serbisë ishte një moment tjetër optimizmi, por që shumë shpejt duket sikur po shndërrohet në një moment zhgënjimi. Askush nuk mund të vërë sot në pikpyetje sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës. Kosova është një realitet politik i pakthyeshëm, por vlerësoj se është koha e duhur që liderët e këtyre dy vendeve të ndërmarrin përgjegjësit historike, që ashtu si ata të Maqedonisë së Veriut e Greqisë, 5 vjet më parë të çojnë përpara procesin e pajtimit, si dhe normalizimin e marrëdhënieve dhe njohjen mes tyre. Për shtensionimin e situatës dhe rikthimin në tryezën e dialogut, kanë bërë thirrje gjithashtu Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, duke kërkuar nga Kurti tërheqjen e kryetarëve dhe forcave të policisë nga objektet komunale, ndërsa nga Vučić zhbindjen e serbëve për të dalë në zgjedhje.
Shtetet e Bashkuarat Amerikës i kanë kërkuar Beogradit liroj sa më parë dhe pa kushte tre policët e Kosovës, i dërguari amerikan për Ballkanin Gabriel Escobar, është prehur se efektivët nuk kanë pasur për qëllim të kryejnë asnjë krim. I dërguari i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, kërkoi lirimin e tre policëve të kufirit të Kosovës, të cilët u rrëmbyen nga serbët. Escobar tha se SBA po pret përfundimin e investigimit për të dalë në një konkluzion për ngjarjen, megjithatë sipas tij nuk ka arsye që policët kosovar të mbahen të burgosur. Ne nuk po bëjmë një deklaratë të plot derisa të kemi të gjitha faktet, megjithse për momentin ka dy skenar të mundshëm. Njëri është se ose janë rrëmbyer brenda territorit të Kosovës dhe janë dërguar në Serbi, ose kanë kaluar pa dashje kufirin dhe janë gjetur brenda territorit serb. Në të dy rastet është shumë e qartë se këta policë nuk kanë patur qëllim të hyjnë në Serbi dhe ata duhet të lirohen. Ndërsa i pyetur nga Vision Plus për kritikat se Serbisë nuk po i bëhet presion mjaftueshëm për të njohur Kosovën, Escobar u shpreh se në fakt arritja e një marrëveshje finale mes dy palëve do t'i hap rrugë Kosovës në antarësimin e saj në organizata ndërkombëtare. Marrëveshja, për ata që vënë në dyshim se nuk e shtyn Serbinë sa duhet, i kërkon Serbisë që të njohë integritetin territorial të Kosovës, kontrollin e saj administrativ mbi të gjithë vendin, të njohë sovranitetin e saj, flamurin e saj, simbolet e saj kombëtare, dokumentet e qeverisë së saj dhe gjithashtu të mos bllokojë Kosovën në integrimin e asnjë strukture ndërkombëtare. Pra, me fjalë të tjera, kjo e bën Serbinë të pranojë pashmangshmërinë e Kosovës si antar i plot i familjes euroatlantike. A i shtoj se tensionet nuk janë duke rënduar vetëm situatën në Kosovë dhe Serbi, por të gjithë rajonin, ndërsa kundërshtoj vendimin e qeverisë së Kurtit për mbylljen e kufirit dhe pengimin e hyrjes së madhrave serb. Ne besojmë se policia speciale duhet të tërhiqet nga ndërtesat e komunave dhe kryetarët të punojnë nga vendet të tjera. Ne besojmë se protestuesit duhet të largohen nga rrugët. Ne besojmë gjithashtu se kushdo që ka kryer veprime të dhunshme kundër kforit apo policisë së Kosovës duhet të mbajë përgjegjësi. Dhe gjithashtu besojmë se zgjedhjet e parakoshme me pjesëmarrjen e pakushtëzuar të serbëve duhet të zhvillohen sa më shpejt. I pyetur nëse do të ketë sanksione të tjera ndaj palëve për t'i detyruar ato të plotësojnë kërkesat e Bruxellit dhe Washingtonit, por nuk pranoi t'i quaj sanksione, por masa ndëshkuese. Kryeministri Edi Rama përsëriti sot se tre policët shqiptar duhet lirohen menjëherë nga autoritetet serbe pasi nuk kanë bërë asnjë krim. Në konferencën për shtyp me homologun hungarez Viktor Orban, shefi i qeverisë shqiptare, tha se Albin Kurti ka mundësinë historike të marrë njohjen e Kosovës. Për të dytën herë, kryeministri Edi Rama i kërkon autoriteteve serbe të lirojnë tre policët e rrëmbyer kosovar. Kthimi në shtëpi, tha kreu i qeverisë, për te vendodhjes së kapjes në territorin e Kosovës apo të Serbisë, duhet të jeti menjëhershëm pasi nuk kanë bërë asnjë krim. Edhe nëse do të supozonim që kanë shkelur vijën e kufirit, shkelja e vijës kufirit ka vetëm një përgjigje: kthimin e tyre në shtëpi. Po përdorim gjithë kanalet e mundshme që kjo të ndodhë sa më parë. Albin Kurti i tha se ka mundësin historike për t'i dhënë Kosovës njohjen ndërkombëtare si shteti pavarur edhe nga Serbia. Është kaq i rëndësishëm ky moment në histori, sa të gjitha këto të tjerat janë produkt i një devijimi tërësisht panevojshëm nga fokusi. Fokusi është të bëhet paqja përfundimtare në Tryezë. Dhe sot Bashkësia Euroatlantike i ka dhënë Kosovës mundësinë e artë dhe propozimi në Tryezë i mbështetur nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës është gjëja më e mirë që mund t'i ndodhë Kosovës. Qëndrimet e tij për situatën në të cilët gjendet sot Kosova i bëri në krah të homologut hungarez Viktor Orban. Ky i fundit refuzoi të deklarojë për rastin e rrëmbimit të tre policëve kosovar nga serbët dhe foli për nevojën urgjente të antarësimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Shqipëria ka duruar 13 vjet për të arritur deri në fillimin e negociatave për antarësim. Pas 10 vitesh, në qoftë se perspektivat janë të sakta, mendoj se vetëm Gjermania do të ngelet në 10 vendet më të zhvilluara të botës, sepse në qoftë se zgjerimi i BE-s do të ecë me këtë ritëm kaq të ngadalt, mund të them që është një ritëm vetvrasës. Nuk e di si do ja bëjë Europa në të ardhmen. Për këtë arsye, Hungaria mbështet antarësimin e Shqipërisë, integrimin e Ballkanit Perëndimor.
Mes dy vendeve u nënshkruan dy memorandume, njëra prej të cilave për mbështetjen e Hungarisë ndaj Shqipërisë në rrugën e integrimit në BE. Por Sali Berishën, vendimi i kolegjit zgjedhor për Rogozhinën ishte i pa drejtë, sipas te ky institucion duhet të shpallet të pavlefshme kutinë e burgut dhe jo të vendoste përsëritjen e zgjedhjeve. Berisha ka sulmuar edhe Lulsin Bashun, duke quajtur shërbëtor të Tiranës. Lideri i opozitës Sali Berisha sulmoi kolegjin zgjedhor, i cili një ditë më parë vendosi të përsërisë zgjedhjet. Gjatë një konference me gazetarët, Berisha deklaroi se në Rogozhinë duhet shpallur e pavlefshme kutia e votimit që i përkiste burgut, e nuk ishte pse hidhe poshtë i gjithë procesi zgjedhor. A ka logjik njerëzore të denosh 10.000, 15.000 sa mund të jenë zgjedhësit e bashkisë Rogozhinës që votuan për manipulimin, në vend se gjykata të kërkonte dënimin si kriminal elektoral të Ulusi Manjes, Erion Velis dhe drejtorit burgut Rogozhinës që stisen në kundërshtim me ligjet për të ndryshuar rezultatin qenën e votimit në burg. Berisha para gazetarëve deklaroi se edhe për bashkinë e Kuçovës janë grumbulluar prova për manipulimin e vullnetit të zgjedhësve. Kështu janë me radhë pjesa dërmuese e bashkive për cilat janë paraqitur ankesat. Në 14 maj nuk kishte zgjedhje, por fash zgjedhore. Në raport me grupimin tjetër të demokratëve, Berisha përsëriti akuzën se ish-kryetari Lulzim Basha po përdoret nga kryeministri Edi Rama. Por edhe pse logoja e flamur i PD-s si përkasin atij grupimi, Berisha deklaroi se nuk ka në plan të krijojë një parti të re. Partinë kemi ne s'kemi partia atë skenarët e Edi Ramës nuk na lvizin e dot nga partia jonë. Lideri i opozitës Berisha njoftoi se është drejt përfundimit hartimi raportit që përmban paregullësitë e procesit zgjedhor të 14 majit, i cili do t'i dorëzohet faktorin ndërkombëtar. Për situatën në veri të Kosovës dhe rrëmbimin e tre policëve nga serbët do të bisedojmë tani me analistin e njohur Arber Vllahiu. Përshëndetje zoti Vllahiu. Mirëmbrëma, faleminderit për shtesën. Është gjithmonë kënaqësi, pavarësisht thirrjeve të ndërkombëtarëve, sërish gjykata serbe ka vendosur të mbajë në burg tre policët. Gjithashtu një tjetër bilanc është edhe dhunimi katër gazetarëve e gjatë natës ka pasur edhe shpërthime të tjera. Në këndvështrimin tuaj, çfarë e ndalon agravimin e situatës në veri të Kosovës? Çfarë duhet të bëjmë palët në këtë situatë? Kjo është një gjendje jashtëzakonisht e vështirë tani për arsye se asnjëra palë nuk po provon që tul dhe të shëndosë situatën në pjesën veriore të Kosovës. Pra e para, kryeministri Kurti po provon që me forcat policore ta fusë në kontrol të plot pjesën veriore të Kosovës, ndërkohë që presidenti Vučić do që të tregoj ende se ka një lloj shtrirje në këtë pjesë të Kosovës dhe se ka kontrolin e plot të ti. Megjithatë, ajo që ka ndodhur është jo vetëm gjatë të kaluara, por edhe gjatë ditës së sotme dhe më duhet që t'ju korrigjoj se ka 9 gazetarë në tërsi, jo 4, pra është numri më i madh se sa që është menduar fillimisht, të cilët janë sulmuar dhe janë rrahur në pjesën veriore të Kosovës dhe kjo pikërisht në kohën kur në pjesën veriore ka qëndruar dhe një ministër i qeverisë Kosovës. Por megjithatë, ajo që duhet të ndodhte dhe që duhet të ndodhë është që të dyja palët të ulen dhe të shohin se si mund të gjejnë një zgjidhje për të shtendosur situatën e para. Por duket se edhe për përplasje duhen dy vetë dhe që të dy palet janë të gatshme që të përplasen. Pra nuk e shoh një mundësi që tani për tani qoftë Kosova, qoftë Serbia të heqin dorë nga kjo që ka nisur, për arsye se që të dyja palet duhen që t'i tregojë njëra tjetrës se sa të forta dhe të fuqishme janë. Megjithatë, Kosova ka problemin e saj dhe problemi i saj quhet mosmundësia e shtrirjes së forcave të saj në pjesën veriore të Kosovës dhe pamundësia për ta kontrolluar këtë pjesë. Në këtë situatë, në këtë analizë që ju i bëni situatës, e keni parë të mjaftueshëm rolin e faktorit ndërkombëtar? Tani faktori ndërkombëtar e luan atë rol që ka. Forcat pasqyrëse të KFOR-it janë këtu, por duhet parë një gjë që forcat pasqyrëse të KFOR-it kanë edhe dy leva të tjera që ndërhyjnë në qetësimin e situatës. E para është policia e Kosovës dhe e dyta është forca e policisë misionit të Bashkimit Evropian Eulex.
Por ajo që ndodhë është se Kfori nuk është këtu për shuar zjarët, qoftë Beogradit që do që të mbaje ose të ndezë zjarën në verit Kosovës, qoftë Prishtinës që po provonë që shtrirë një loj sovranitetin në veri pa pytur askan. Pra, këtu të duhet që të dyja pale të ulen dhe që seriosisht të flasin me Bashkinë Ndërkombëtare e që me Bashkinë Ndërkombëtare të gjenë një loj zgjidhjeje për pjesën veriore të Kosovës. Edhe Prishtina, edhe Beogradi zyrtar nuk e kanë pranuar me lehtësi dhe nuk e kanë pranuar madje as edhe me një lloj kënaqësie ftesën e zotit Borrell që të takohen javën e ardhshme në Bruksel për një takim siç është quajtur krize. Pra të dyja palet duan që kjo situatë të vazhdojë gjithnjë përderisa ekziston ajo marrëveshje e Ohrit, për cilën madje janë pajtuar, po në fund nuk duan që ta zbatojnë. Edhe Prishtina, edhe Beogradi nuk e duan marrëveshjen e Ohrit. Sa rrezikon Kosova nga gjithë kjo situatë, e kur her pasherë nuk i përgjigjet as thirrjeve të ndërkombëtarëve pranë? Atë që duat ta theksoj këtu është se një lloj sankcioni ka nisur, megjithëse edhe zoti Escobar edhe Brukseli zyrtar nuk duan që të përmendet fjala sankcion, por duan që të përmenden fjalët masa shtrënguese ndaj Kosovës, po e quajmë masa shtrënguese ndaj Kosovës kanë filluar nga Bashkimi Evropian. Ka disa ditë që zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian nuk kanë takuar asnjë prej zyrtarëve të qeverisë Kosovës. Masa të tjera janë në përgatitje sipër dhe kjo është ajo që është thënë edhe në mars të këtij viti në kohën kur janë mbajtur bisedimet në Ohër. Por ajo që Kosova humbet është se faza e dytë, po shoqërisht faza e dytë e masave shtrënguese që neve kemi dëshirë ndonjëherë të quajmë si sanksionet plota, do të jetë shumë e vështirë se kjo fazë dhe do të ketë shumë kushtzime se sa që ka kjo fazë. Dhe e fundit, Mlejani, që t'ju thamë se Prishtina humbet plotësisht një partneritet me Bashkinë Ndërkombëtare. Zoti Escobar sot në një takim në një konferencë me një grup të gazetarëve, në cilin ka marrë pjesë edhe gjatë kësaj periude të konferencës së zotit Escobar, ka thënë një gjë shumë të thjeshtë. Ai që nuk do partneritet me Bashkinë Ndërkombëtare, po shoqërisht me Shtetet e Bashkuara dhe me Bashkimin Evropian, do të përballet me pasojat. Tani pasojat janë të mëdha dhe neve e dimë që pasojat do të jenë shumë të vështira, por duket sikur në Prishtinë nuk kanë një vullnet për të bashkëpunuar dhe për të pyetur nëse e gjithë kjo punë që është bërë deri më sot në ndërtimin e Shtetit të Kosovës do duhet të vazhdonte me Bashkinë Ndërkombëtare apo do duhet që të shkatërrohej çdo gjë. Edhe një pyetje të fundit shkurtimisht, rolin e Tiranës zyrtare në gjithë këto konflikt, në gjithë këto incidente si e keni parë? Tirana zyrtare e ka të drejtën e saj, dhe është në të drejtën e Zotit që të ndihmoj shqiptarët kudo që janë, madje edhe me kushtetutën në Shqipëri. Pra Tirana zyrtare në Prishtinë nuk duhet shihet si një vend i largët dhe një vend mik. Tirana zyrtare është një lloj tashuaj, nëse jo motra tërvllau i madh. Por në fakt, Tirana zyrtare nuk do duhet që të përzihej deri në maksimum në çështjet e brendshme të rregullimit të brendshëm të Kosovës. Por Tirana zyrtare ka plotësisht të drejtën e saj që të përkujdeset për të mos e lejuar Kosovën të dëmtohet edhe më tutje në këtë proces, pra në procesin e bashkimit e përplasjes me Bashkinë Ndërkombëtare, me Bashkësinë Euroatlantike. Pra Tirana ka provuar që ta bëjë atë të cilën nuk e ka bërë Prishtina, por Tirana duhet gjithsesi përpara se të dalë publikisht të jetë në koordinim të plot me Prishtinën zyrtare, me kryeministrin e Kosovës dhe që në koordinim e të gjejë një zgjidhje. Tirana nuk mund të shihet më afërt me Beogradin se sa që do duhej të shihej e ulur në Prishtinë. Zoti Vllahiu, ju falenderoj shumë për analizën. Faleminderit shumë. Ju uroj një mbrëmje sa më të mbarë. Ndalemi në të tjera zhvillime. Ministria e Financave Edilina Ibrahimaj ka njoftuar sot se nga java e ardhshme do të nisë shpërndarja e shtesës së pagave, ndërkohë qeveria i ka hapur rrugën edhe kultivimit kanabisit për qëllime mjekësore.
Nga e hëna e 19 qeshori, do të shpërndahet shtesa në pag për 2 muajt, prillin dhe majin. Përfitues të rritjes rrogave nga qeveria janë 58.000 të punësuar në shtet. Ato janë gati dhe nga java e ardhshme të gjitha institucionet do të fillojnë të paguajnë shtesat për pagat përsa i përket muajt maj dhe muajt prill. Ndërkohë që nga muaj i ardhshëm do të paguen pagat e plota të reja. Në mbledhjen e qeverisë u kalua edhe projekt ligji për kultivimin dhe përdorimin e kanabisit për qëllime mjekësore. Ngritja e regjistrit të posaçëm të subjekteve të licencuara dhe të lejuara dhe lejeve gjithashtu, i cili do të jetë një regjistër i aksesueshëm nga gjithë strukturat përkatëse të shtetit, duke e bërë këtë proces pra të kontrolluar, të monitoruar nga shteti me kushte, kritere specifike. Një tjetër vendim ishte edhe ai për njohjen e ndërsjellë të pensioneve mes Shqipërisë dhe Malit të Zi. Gjykata e posaçme la në burg pa afat Sokoli Drizaj një shoferin e Ardi Veliut dhe bashkëshorten e tij si anëtarë të një grupi kriminal në ndyshimin se kanë kryer kontraband të sendeve me vlerë. Në fuqi gjykata la edhe masën e sigurisë për vajzat e familjes si Drizi, përkatësisht për Egi Drizaj në arrest në shtëpi, ndërsa për tjetrën Boraj Drizaj detyrim paraqitje, ndërsa Devi Skënderaj për shkak se vijon studimet u lidha gjithashtu në detyrim paraqitje. Në total SPA ka arrestuar 12 persona ata akuzuar për kontraband, pastrim parash në formën e grupit strukturuar kriminal. Një efektiv i policisë kufitare në hanin e Hotit humbi jetën tragjikisht në aksident në rrugën Lezhë-Shkodër. Makina me të cilën ai udhëtonte u përplas me një tjetër mjet, ndërsa shkak dyshohet se u bë lagështia. Një aksident tragjik ka ndodhur mes ditën e të premtes në aksin Lezhë-Shkodër, ku si pasojë ndroi jetë një punonjës policie. Gazmir Zhuka humbi jetën pas një përplasjeje fatale me forestradën në një shtetasi serb. Siç shihet edhe nga pamjet, automjeti i efektivit që punonte në pikën kufitare të hanit të Hotit dhe ishte jashtë orarit të shërbimit, është katruar totalisht. Efektivi humbi jetën në spitalin rajonal të Lezhës, pasi u transportua me urgjencë për të marrë ndihmë mjekësore. Si pasojë e këtij aksidenti të rënd, është bllokuar edhe lëvizja e mjeteve përgjatë superstradës. Paraprakisht dyshohet se shkak për aksidentin u bë koha e keqe me shi dhe lagështira në rrugë. Në një lagje ku banojnë 10 familje në fshatin Polis në Librazh dhe ende pa u përfunduar ndërtimi një segmenti të një line një të shpërndarjes energjisë elektrike, personat të pa identifikuar e kanë shkatruar ato. Sipas banorëve, keqbërësit kanë sharruar dhe rrëzuar për tokë shumicën prej 17 shtyllave të linjes së re. Vetëm një ditë përpara se gjithë puna për këtë linjë të përfundonte. Projekti kishte kohë që kërkojnë nga banorët e zonës se do të jepte zgjidhje përfundimtare çështjes së tensionit, pasi deri tani familjet kanë vetëm triçim të zbehtë në banesa, ndërsa pajisjet elektroshtëpiake nuk punonin për shkak të tensionit shumë të ulët. Kanë mjaftuar pa korshi që 10 fshatra në juglindje të vendit të pasojnë dëme nga vërshimi ujrave dhe baltës, më problematika situata ka qenë në fshatin Zëmblak. Kjo është ajo çfarë paraqitet ditën e sotme në fshatin Zëmblak të bashkisë së Maliqit. Rrugë e rrugica të shkatruara pothuajse plotësisht. E gjithë kjo situatë është krijuar pas rreshjeve me intensitet të lartë që kanë zgjatur më shumë se 2 orë, duke bërë që 2 përrend kryesor të fshatit të dalin nga shtrati, duke dëmtuar infrastrukturën rrugore, tubacionet e kanalizimet e ujrave të pishëm dhe ujrave të zeza. Ujrat kanë depërtuar në katet e para të banesave, në stalla, në magazina dhe deri te varrezat e fshatit. Ditën e sotme situata është nën kontroll, por banorët tregojnë tmerrin që kanë përjetuar një natë më parë. Sot si jemi të stresuar shumë jemi. Brahmi ishte situata. Brahmi ishte shumë keq. Ja gjën e dera ujit. Çfarë do bëjmë? O shumë era në orën 12 natës. Kishte ujë. Atë shkosh me radhë andaj, na paroj ti shkosh gjanë sesh. Situata shumë e rëndë, asnjëherë 80 vjet jam bërë, nuk ka pasur mundësi, domethënë që të ndodhte kjo që ndodhi brenda. E pa parashikueshme, e pa ndodhur ndonjëherë. Po mbrëmë, u tremë shumë. Vinin parojnë, vinin gurë, thonë se do na mbinin mbi shtëpitë.
Po shëqyr Zotin, aq e rëndë sa dolëm të tërë jashtë po shikomi. Kryetari i Bashkisë së Maliqit, Gëzim Topçiu, një ditë pas përmbytjeve në fshatin Zemblak, bën një bilanc paraprak që edhe për Topçiun është tejet i madh në infrastrukturën rrugore. Sot shikojmë vetëm rrugë të shkatëruara, tubacione të tujrave zeza apo tuj të pishëm të dalë në sipërfaqe, një situatë goxha e rëndë e cila kërkon patjetër ndërhyrje edhe angazhim patjetër të gjithë strukturave. Prefekti i qarkut të Korçës, Nertil Jole, tha se është shumë e rëndësishme që në një situatë si kjo nuk ka pasur probleme serioze që kanë të bëjnë me jetën e banorve. Dëmi më i madh është kryesisht në infrastrukturë. Kemi grumbullit të sasive të mëdha të materialeve inerte, si pasoj e prishjes edhe të disa pritave, por nga komunikimi që kam patur me komunitetin, edhe ata janë të gjithë koshient që kjo ka qenë një situatë e pazakon natyrore, ndoshta në dekada nuk ka ndodhur në këtë përmas në një kohë të shkurtër. Situatë rënd ka pasur edhe në fshatin Plas, Shamoll, Rov, Dishnic dhe Pendavin. Megjithëse kanë kaluar 33 vjet nga vrasjet në kufi, familjarët e viktimave ende kërkojnë ashtrat e të afërmve të tyre. Në Shqipëri që vitit 1990 u regjistruan gjithsej 54 vrasje në kufit jugor dhe verior të vendit. Ishte vetëm 17 vjeç kur u vra në kufirin mes Shqipërisë dhe Malit të Zi në kërkim të një jete më të mirë. Pëllum Pëllumbi u ekzekutua në han të Hotit më 14 qershor 1990 dhe dy ditë më pas, kjo ngjarje u bë shkak për demonstratën e madhe të 16 qershorit e cila prej 33 vitesh tashmë ka hyrë në histori si dita për kujtimit të vrarve në kufi. Shemuj përveç pumbit kena me qinëra dhe mija tërë, në ko baba ki ma mërmenja asë në kod të hershme që të merë njerëzit lidhën me tela, me përsponda dhe qëtitën e për qytet, vetëm qytet i Shkodës ka bërë një diska e tjilë, për me terrorizuar shqiptarët, me terrorizuar qytetarët e Shkodës. 17 vjeçari martiri i demokracisë, Vat Beqi, Degjerka dhe Gjon Kumbullaku ishin katër të fundit nga të rinjtë të rejat shqiptare, të cilve ëndra për liri ju mbyll në kufit me tela me gjëmba. Gjek Beqi ishte me të vëllan kur ai u vra në kufi dhe ky i fundit shpëtoi. Në të rinjtë asaj kohe, mes të vëllon me vllain tim, morëm zemër për ta bëjë veprim të tillë. Pa shtet që liberazion ligjin dhe fut urdhën për t'i varë pabesisht të rritë e ti, aq me tepër një adolescent nuk mund t'a imaginoj si mund t'ndodhen kjo. Shkoda ka një histori të rrimshme për vrasjet në kufi. Është mirë që t'i kujtojmë. Të vrarë dhe pa një varë ende sot, familjarët e shoqatat e ish të përndjekurve ripërsërisin thirrjen për gjetjen e eshtrave, që së paku të kenë një vend ku t'i nderojnë. Një apel i imi që i bëj politikanëve se të dyja po alë s'kanë një nërshim për një tjetër dhe kanë mundësin si dikuj i qindë në eshat që ti kenë mundësit familjar si ti kujtojnë me nëri me respekt ku t'jo veni të ublullë. Gjëtë vitit 1990 në Shqipëri u regjistruan 54 vrasje në kufi, pjesa më e madhe në Shkodër dhe Kolonjë. Për gjatë gjysmë më shekullit të diktaturës në kufit e Shqipëris janë bra 995 shqiptar në përpjekje për të qarë rrethimin komunist të kohës, ndërko që më shumë se 13.700 të tjerë arritën të largohen, duke sfiduar diktaturën. Grupi Balfin ka festuar 30 vjetorin e themelimit. Për të shënuar këtë ditë, janë përbashkë punojnës të kompanive nga 35 shtetet të ndryshme. Grupi Balfi shënoi 30 vite aktivitet dhe kjo etapë historike u kurorëzua me një organizim të jashtëzakonshëm ku morën pjesë të gjithë ata që kanë qenë pjesëmarrës të kësaj historie, si edhe kushdo që ka mbështetur projektin që zuri fill në 1993. Në këtë ceremoni të dedikuar kryesisht punojësve, ishin dëftuar edhe partner nga 35 shtete të ndryshme. Samir Mane, duke falenderuar mira punonjës dhe qindra partner biznesi që ishin pjesë e festimeve, riktheu emocionet e rinis kur në moshën 25 vjeçare krijoi në Austri grupin Balfin. Besoj se të gjithë mund të pohojmë ndryshimet të mëdha që ka sjell grupi Balfin kudo ku ka investuar, duke zhvilluar hapësirat gjeografike, duke fuqizuar biznese dhe duke përmirësuar jetesën e qytetarëve, u shpreh ai. Samir Mane deklaroi edhe krijimin e fondacionit Mane, që është një fond bamirësie i financuar prej tij. Ky fondacion do të jetë angazhimi i miri që dua të realizoj me të njëjtin sukses si edhe grupin Balfin. Së shpejti do të keni mundësi të jepni kontribut gjithsesi, tha ai për të ftuarit.
Drejtoresha ekzekutive e grupit Balfin Edlira Muka, e cila theksoi mentalitetin e inovacionit, bashkëpunimit dhe përgjegjshmërisë që është formuar dekad pas dekade, shtoi se prania e grupit Balfin në 10 vende dhe shumë sektorë të ekonomisë tregon forcën e këtij grupi investimesh. Me bindjen e patundur te kapaciteti punojësve, tek njohuritë e specializuara dhe gatishmëria për të ecur krah projekteve ambicioze botërore, do të vazhdojmë të ndërtojmë një të ardhme më të mirë për familjet tona dhe komunitetin ku investojmë. Grupi Balfin luan prej 30 vitesh rol aktiv si një nga grupet e investimit më të rëndësishëm në Ballkanin Perëndimor. Kompanitë e këtij grupi operojnë në fushat e pasurive të patundshme, shitjeve me shumicë dhe pagicë, në sistemin bankar, menaxhimin e aseteve, turizëm, media dhe shërbime logjistike. Mbi 5000 punonjës në 10 vende që punojnë me standardet më të larta të biznesit dhe etikës, janë forca që e mban në lëvizje grupin Balfin. Kjo organizat ka realizuar një impakt të prekshëm në komunitet nëpërmjet zhvillimit ekonomik, punësimit dhe angazhimit social. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Bashkë ndajemi këtu, miropafshim.